Gjykata e posaçme rrezikon të mbetet pagjyqtar, ndërsa prej më shumë se një viti askush nga togat e zeza nuk aplikon të i bashkohet gjykatës që u krijua për të luftuar krimin e korrupsionin. Dikur, i gjykata e krimeve të rënda përbëhej nga 16 gjyqtar, sa do duhet të kishte edhe si gjykata e posaçme kundër krimit e korrupsionit, ndërsa sot ka vetëm 6. Report Televizion mëson se prej fillimit të tetorit kjo gjykatë do të mbetet me 5 gjyqtar, pasi një nga katër zonja gjyqtare, përkatësisht Iliriana Oldashi, do të kalojë në apelin e gjykatës së posaçme. Aktualisht në këtë gjykatë janë gjyqtarët Erion Bani, Erion Cela, Irena Gjoka, Etleva Dedja, Flora Harajdinaj dhe Iliriana Oldashi që do të shkojnë në apel. Për të plotësuar vakumin e krijuar, Këshilli Lartë Gjyqësor dhe një ditë më parë ka ripërsëritur thirrjen drejtuar gjyqtarëve që të përfshihen së paku në skemën e delegimit. Një ndër kushtet për të bërë pjesë e kësaj gjykate është vettingu, si dhe dhënia e pëlqimit që komunikimet elektronike të gjyqtarit dhe familjarëve të tij të kontrollohen përgjatë 24 orëve. Ndërkohë, kjo gjykatë merr të gjitha kërkesat e prokurorisë së posaçme, e cila aktualisht është e kompletuar me 15 prokuror dhe pritet që në ditët në vijim shumë çështje të bujshme të finalizohen me urdhër arreste.